fton në kërkim nga Mali i Zi. E ndërpresim si informacion, sepse do të ndjekim zotin Mediu tani. Është një deklaratë për media. Presidenti i Republikës në gjykimin tonë është autoriteti më i lartë institucional i vendit me një rol shumë të rëndësishëm kushtetues dhe institucional. Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë përcakton rolin dhe mënyrën e zgjedhjes presidentit në nenet 86 deri 94. Para presidenti i Republikës është kryetari i shtetit dhe përfaqëson unitetin e popullit. Pra ky nen përcakton qartësisht nevojën për një president mbi palët politike për të garantuar rolin e tij si përfaqësues i unitetit të popullit. Neni 87.3 përcakton se presidenti i Republikës zgjedhet në votimin e parë, të dytë ose të tretë kur një kandidat merr jo më pak se 3/5 e votave të gjithë anëtarëve të kuvendit. Në votimin e 4 dhe 5 zgjidhet presidenti kandidat që siguron më shumë se gjysmën e votave të anëtarëve të kuvendit. Ky nen përcakton pra qartësisht nevojën për zgjedhjen me konsensus presidentit të Republikës si mundësia për të qëndruar mbi palët për të garantuar funksionin e tij kushtetues dhe detyrimet e tij që ja përcakton ligji dhe kushtetuta. Zgjedhja me shumicë të thjeshtë përcaktohet vetëm si nevojë ku nuk garantohet konsensus politik për të shmangur krizat politike dhe jo si një mjet për të kaluar konsensus e nevojshëm për t'i dhënë Shqipërisë, për t'i dhënë vendit një president me autoritet kushtetues për qëndruar mbi palët. Prandaj është e nevojshme që procesi të synojë konsensusin dhe jo ndarjen politike për zgjedhur president të cilët përfaqësojnë interesat caktuara politike dhe jo interesin e qytetarëve shqiptar dhe garantimin e unitetit të popullit. Nisur nga sa më sipër, në emër të grupit Aleanca për Ndryshim, propozoj sa më poshtë. E para, opozita ka detyrimin për të ofruar një proces konsensual. Për këtë ka të nevojshme pavarësisht se përfaqësohet në grupe parlamentare të ndryshme të negociojë si një trup e vetme, me një përfaqësi e cila duhet të rënë dakord nga të gjithë përfaqësuesit parlamentar opozitar, si një trup negocimi me përfaqësi të plot mandatit opozitar. Kjo ka qenë dhe praktika që ne kemi ndjekur në historinë e zgjedhjeve të presidentit të Republikës në vitet 2002, 2007 dhe 2012, si në opozit edhe në majorancë. E dyta, mendoj që është jashtëzakonisht e rëndësishme që në këto negociata të përcaktohen kriteret dhe fushat të cilat garantojnë një president mbi palët. Konkretisht mendoj se propozimi dhe përzgjedhja nga fusha e politikës diplomatike dhe asaj akademike do të ishin një bazë mirë për fillimin e negociatave për të përcaktuar si kandidaturat e mundshme për presidentin e Republikës dhe shmangin e përzgjedhjes së një anshme të presidentit të Republikës. Dhe njëkohësisht për të garantuar një proces i cili të jetë një proces serioz dhe të shmang ridikulizimin dhe një proces qesharak dhe populist i cili dëmton rënd rolin e presidentit të Republikës dhe funksionin e tij kushtetues. Ky ishte qëndrimi i Aleancës për Ndryshim dhe shpresoj që të kemi një mirëkuptim të gjitha palëve përfaqësuese opozitare në kuvend të Shqipërisë. Unë këtë qëndrim që parashtrua në emër të Aleancës për Ndryshim ja kam bërë prezente e zotit Ali Bej dhe mendoj që interesi këtu nuk është se kush negocion. Interesi është çfarë negociojmë dhe çfarë përfaqësojmë. Dhe mendoj që gama opozitare është e gjerë, nuk mund të përjashtojmë parti politike të qëndrueshme, pavarësisht se kanë apo nuk kanë grup parlamentar, por përmend rastin e LSI-së në rastin konkret. Prandaj është shumë e rëndësishme që duke nisur nga praktikat e mbarshme që përmenda, ne të kemi një trup përbashkët përfaqësuesi. Se si do të procedohet më tej, shpresoj që të kemi një mirëkuptim, që është e nevojshme që të japim seriozitet procesit. Se në qoftë se do të nisemi në negociatat një anshme, atëherë do vim tek pika që ka përmendur përfaqësuesi e Partisë Socialiste që kemi numrat për ta zgjedhur me shumicë thjeshtë, do ishin proces krejt formal dhe i pa pëlqyeshëm, por edhe i pa përshtatshëm për interesat që ka vendi. Pra mendoj që të gjithë duhet mendojmë për te interesit imediat, qoftë personal, qoftë edhe politik të asaj që ka përfaqësuar. Do të më ndihmoni, do të thënë se nuk e kemi ide nga lidhje me
para grupi, nós para Komisioni i Rikthemelimit nuk kemi një do të na lidhë se si kryetar të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Në këto kushte me këtë do kërkoni ju pra që si gjithë folja opozitare të bashkohen të kryuar grupin negociator dhe do prisni të krijoni një grup për të propozuar emra konkret. Atëre, referuar historisë zgjedhjeve të Presidentit të Republikës, duhet ju kujtoj që në vitin 2002, në atë kohë ka pasur diskutime rreth zgjedhjes Presidentit të Republikës dhe ne përfshim në tryezën organizuar nga Partia Republikane në atë kohë, edhe përfaqësues të majorancës që ka qenë Zoti Zogaj dhe Zoti Imami, për ta bërë sa më të gjerë përfaqësimin opozitar për të shmangur zgjedhjen e janshme të Presidentit të Republikës në atë kohë nga Partia Socialiste. Dhe arritëm që në këtë tryezë zgjodhi një përfaqësi të edhe të forcave politike cilat në atë kohë ndoshta s'kishin të njëjtën linjë me ne, siç ka qenë rasti i PDR-s në atë kohë. Por arritëm në një përfaqësi treshe. Dhe po ashtu edhe majoranca erdhi në një diskutim, domthonë të përfaqësisë së majorancës asaj kohe, ku përveç Zotit Nano dhe Zotit Ruçi ka qenë edhe Zoti Gjinushi, kurse nga pala jon ka qenë Zoti Berisha, kanë qenë unë dhe ka qenë edhe Zoti Pollo. Po ashtu edhe në vitin 2007, bashkë me Zotin Doka, ne kemi thirrur një tryezë opozitare në fillim, ku është përcaktuar përfaqësia e opozitës dhe si përfaqësues opozitar të Partisë Republikane Demokristiane në majorancë, kemi ftuar gjithë partitë politike të opozitës në atë kohë në kuvendin e Shqipërisë dhe kemi organizuar tryezën për Presidentin e Republikës. Dhe më tej pastaj historia ka vazhduar pastaj në diskutim të forcave politike përfaqësuese në majorancë në vitin 2012. Dhe mendoj këto eksperienca blejnë për t'i kujtuar gjithë secili dhe këtu nuk është momenti për të diskutuar problemet e brendshme që kemi. Këtu është momenti për zgjedhur Presidentin e Republikës dhe përgjegjësia duhet të jetë shumë më e madhe për të vlerësuar ose jo njëri tjetrin, por ajo që është e rëndësishme është vlerësojmë opozitën në proces. Dhe opozita në proces do kishte vlerën që se do kishte një përfaqësi unike të përbashkët për debatuar dhe diskutuar me majorancën për gjetur rrugët e zgjidhjes dhe për përcaktuar kriteret se kush do të jetë Presidenti i Republikës. Ne po flasim për proces dhe unë përmenda fusha dhe në ato fusha besoj që ka njerëz të cilët kanë autoritetin, dinjitetin, integritetin për të qenë president të Republikës. Zotërinë Gjiro, a ka vlerë nëse opozita mblidhet në të kryes konsultimi si që ju e quani, nëse nga ana e majorancës socialiste nuk jepet e drejta e propozimit një kandidati opozitës. Edhe në qoftë se juve do të themi të 59 deputetët e dalin nga lista partizane bashkë me Kryesin, bëjmë bashkë dhe ulëm një kryes konsultimi. Nëse Partia Socialiste nuk e jep të drejtën e propozimit njëmi, që farë dhe e kështë një konsultimi? Atëherë, unë mendoj që opozita ka një detyrim për balë qytetarë shqiptarë, nuk ka detyrim për balë Partisë Socialiste. Ka një detyrim përballë kushtetutës për të ofruar një president mbi palët që të jetë garanti unitetit të popullit dhe njëkohësisht ushtroj funksionet e tij kushtetuese. Dhe përballë këtij detyrimi ne duhet patjetër të përfshihemi në proces. Në qoftë se Partia Socialiste do të ketë veprimet njëanshme, atëherë është përgjegjësi e saj. Përgjegjësia jonë si opozitë është kemi një qendrim të qartë në raport me procesin dhe me përzgjedhjen e presidentit që tash duhet të jetë mbi palët. Si është identifikimi që juve shikoni për presidentin e ardhshëm? Nuk e kam rolin e piktorit akoma, por ajo që duhet ju them, përcaktohet disa fusha, mund të ketë dhe fusha tjera, si që është fusha e politikës diplomatike apo akademike, dhe besoj janë dy fusha të rëndësishme duke konsideruar rolin që ka Presidenti i Republikës në funksionet e tij kushtetuese. Mund të ketë dhe fusha tjera të profesioneve të lira, të cilat duhet të përcaktuar qartësisht kriteret se kush duhet të jetë Presidenti i Republikës. Dhe mendoj që Shqipëria nuk është pa autoritete, nuk është vetëm kjo që ju shikoni në lëmin e politikës sotme, apo ky debat ndonjëherë dhe jashtë etikës dhe banali politikës sotme, ka njerëz që duan këtë vend, ka njerëz që mund kontribuojnë këtë vend, që mund qëndrojnë mbi palët dhe historia ka provuar që ne kemi pasur edhe president cilët kanë ditur ta kryejnë funksionet e tyre kushtetues më së miri. Ka shumë supozime që juve bëni, do të thënë unë jam më interesuar për procesin. Dhe duke qenë më interesuar për procesin, mendoj që opozita duhet të jetë pjesë e procesit dhe nuk duhet të presë çdo të sjellë në tryezë Partia Socialiste. Dhe në këtë unë mendoj që kjo është një thirrje e parë, do të thonë shpresoj që të kemi një reflektim të gjitha palëve dhe brenda kësaj pastaj të gjejmë mundësinë për të përcaktuar 3, 4, 5 individ brenda opozitës që besoj e kemi këtë mundësi për të arritur që të negociojmë me palën e Partisë Socialiste, e cila është e vetmja palë sot në majorancë.
por duke konsideruar të gjithë problematikën, do thosha, edhe nga pikpamja zgjedhore, duke referuar në historisë 2002-shit, duhet ju kujtoj që në vitin 2002 një nga kërkesat e faktorit ndërkombëtar ishte zgjedhja e presidentit me konsensus për shkak të proceseve manipuluese në zgjedhjet që u zhvilluan në vitin 2001. Nuk mendoj që ka ndryshuar shumë në biles të shagravuar situata me procesin zgjedhor raportin e 2001-shit me vitin 2000 në zgjedhjet e fundit parlamentare që ne patëm, kështu që mendoj është përgjegjësi që të kalojmë numrat dhe të gjejmë atë marrëdhënie që duhet për të arritur në një president konsensual. Faleminderit.